Hits. Bravo. Bravo, igra de tjetëri. Hajde, shko te mama tash. Hec. Hajde këtë. Shko, shko ke mama atje pi. Këtu, këtu. Ha. Bravo. Kam bëjë. Ishte vetëm pistat. Po, kështu jo dhe. Po, po. Ushim po. Mëm çik lëpatën apo duhet. Ço do bëjmë ne ju? Do të vi këtu. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si e di atë? Me cilë çikuj për këtë ta mushim, tamam. Profesion of beauty, ha? Do vale. Po lura për dhitësh kë? Për lop. Kemi të mura. Jo, a? Edhe të mura ka. Do vale. Po. Në gjithë një këshu i kovi gjë për që të... Ja, i ke këtu në njësë. Njësë, që ka në. Renis. Ti të mushke pusi. Apo ke ke ç'e ke ç'e ke ç'e. Bebi gjë pa mirë lopën Larën. Ku thon Lona? Pak si fanë film grupi, a? Po, bra. Qa bërë dhe? Pa zirë me të bukë. Si fjetë? Gjitha, nga pak. Nga njara ishë në high post të tjera. Po, ajo shumë mirë. Ate ke mjel. Mjel edhe tjerat. Se gjitha kanë.
Aty këtë të... Ja, po, po. Ska bëj gati. Ha? Do të mbaj aty. Ha? Ha? Hajde. Lozi. Tu mirë është, që është kërë? Nos. Jeshim këto kakardit? Po jeshim. Se kam poca. Edhe më se lërë hapës. Atatatat. Hajde dur. Ka rrët tjetër e kene pagjur? E ka qenë dy. E se jam pa, mos e ka neq. Oh. Vetëm me kokën jashtë. Po ja ishim. Kur të odhësh, ma e thonë. Se kam pa dje kur kam shku për ta marrë që rrinë të të dira i bindë në shkelmë gjithë kohës. A. Se s'shef as gjë aja të brëndë. E vërtet. E vërtet që rrinë të ashtë duke pa këtej. Me kokën jashtë. Po, shef dire në gjithë kohës. Futëm në alozë. Vetëm njerë amilet, me që kam pa unë. Një. Po aty, me qenë një është lëviz, kurse aty është të manë vëndi në cepë që me qenë një qanë dhe se s'ka të tjetërën. Se s'ka ku të shkoj. S'ka shoqen. S'ka qanë dhe unë se s'ka më shoqen, që t'i bëjë që s'ndalë në lëksët.
E pëse ka bajka me të mëla. Ja, serba. Janë që është dje këto bajkët, që janë pastruar, mërëm. I pastruar një, që në dhëmë. Êshtë dashur pastruar që mërëm këto, që këto janë bajkët mërëm shme, djeshme. Shumë që ka të ngongu? Ja, direkt. A? Pak. Sa në ka të në Flori? Si? Flori, e di. Si the Valerë, është e vërtet që duhet në eqë një dy drasa? Jo, është e vërtet që mbante kokën lartë. Po, bashkë ishim kur e bëmë, a e thashë unë t'a bëjmë qikë më të ullët. E matë me grisejtë. E kam faj unë në datë të më thënë drejten. Ha? E kam faj unë, a u justifikuat tash me mua? Jo, jo, po të pysh, se ti ke... Unë e kam faj unë për gjëja që zdoj mirë. Ti ke më shumë eksperiencë. Rri qetë. Po se cili fajnë tjetë dhe edhe Valerë? Mbani, rri një qetë i mbaj unë. Që është e principesh? Shkeni ju. Vesh në... Ore, po të pyes. Vesh të në rri një qetë. Në. Njeri ju. Të ndihë një mirë. Impresion dalohet. Edhe ashtu mirë është të flërë. Edhe pa lëpë të vizë e fara, hëmë vetë kotaj. Por që mbante kokë, mbante, se ajtë do të qofi, do të të mbaj kokë njështë. Një pra ajtë, si të vendosim, që ajtë një drasë. E ullim me poshtë, mërë ato. Që ullim, po pra, të ajtë një lartë, ave një poshtë. E prejmë poshtë atë, pak me poshtë, edhe ullim ato ganxënt, se dy vida janë. Sa ajtë një drasë, më mi ullë vidët. Ka shumë, ka më shumë punë shumë, me ullë vidët. O jo, habor. Pështesh me prej një, asho po, e ka vendosë këtë. Delagecin. Përbej, vje me prej tre drasë. Që që më mi e 4 vida që ngullë se sa me prej atë. Se dushte? Si të doni? Si ta me ndoni? Të janë bagla që, janë bajga që qëmbrëm. Po, po, janë që mbrëmshme, apo mësë nuk du të themi, okej. Okay. Ne kena mëra grupit e jo me një kune një tjetërës. Po pra, këtë që është? Me gëzke, me shpirë të mbete margarita, pra gaj, e se nësi, të kërkoj. Kjo është e freskë të valje. Këtë ka bësot. Në shkoj, vetëm për ty. Vetëm për ty. Vetëm për ty. Vetëm për hepa, hepa. Vetëm për ty. Vetëm për ty. Rënis, ku mund t'a lidhësht të që të ndimoj, më sritu majtë kallin? Jo, një më në gjë. Oke. Pulla, ta i keni lëshu. Po. Sera të kemi ngrit. Oke.
A? Po në që se në mërë. Ajde, ti këtu, se s'ke qëpër. Bib, të dua. Ja. Në gjithë dite, a? Luna. Luna. Erdhë një dronë. Bib, të dua pigji. Qa thot? Ua! Bib. Qa thot? Të dua pigji. Bib, të dua pigji. Kush është Bibi? Bibi. Bibi G. Ja, është Florin. Ka një dronë për ty, më duket. Ka një dronë për ty. Jo, së është për Bib, është për... Florin. A? Oh, që qërë. Pas më t'ka një për mua. Është... Janë drone për tjeve, sa. Dhe në qarë ore është zjuar dhe në ka parë. A, që nga shoqja. Tani është diku ore 6. Është shoqja atje me... O, mija. Ka marë malë e shpirë. Të dua! E di sa kam që i shof? Dhe për në vizja këso? I marrën. A ta mjëllë prapë? A kamën? A kamën? E për në vizja. Të ndje vetëm, kishë fare. Të me e tash, përka. E rafë, shërë më dhe. A pas ka një li bajkë. Qa më në bëjën? Lutëm, kur të mbarë orë zemë, a? Kallin e patë. Se... Gjashtë. Mërëna, mërëna, e patë. Të kam bëjën një bajkë. Jo, së di. Së më bëjën sërët. Shumë bakë në shumë. Ka, të, pritë. A ty të ka jo shpia nuk rjetë për zdo dhe glumenç. Pse? U, e në i moment njës po doja do të vetë, në moment. Se nga futa gjumë i kire. Jo, plak, marron. A du ke 10 është pastru, akoma? Jo. Ja, du gjonat vogle. Gjemi jo se pastrujem. S'kishim karrosma për para, për ndër.
Më bëjtë në shumë. Gjo, kur diçka kemi pasion... Qeke? Preka. Pse? Qeke zonë. Jam vetëm dhe... Si jo vetëm? Qa ku t'i një dhe? Unë dhe iknoj pulles. Bravo, bebe. Prego, bebe, a te conduce. Kus me në në dhëta? Ebe, kuduç kërëzë. Që të herë më të bukur. Si? Nuk del. Jo, për shke kohë. E që me dorme? Jo, jo. Për shka ka. Pandi. Pandi është zemri artit i Lunës. Luna Pandi. Dere nuk e bëjmë do të s'kemi tullësat, në i kanë marrë. Në kanë marrë veglës. A i pëse më bandë e kokën, e manë kokën... Më dhe më zdo medalë. Po, me jo medalë, ashtë e se i bëtë të këshu me kokë shumë. Kaj. Efti vojnë trutë. Kush më nona? Kush droni e? Po ndoshtë atë ka qenë për mu? E njëti person, jo jo. Aty ka qenë prapë. E njëta për ndërër? Po, po, se ke parë. Në vërte? Më tha... dite. Ua, që më ka bo, mërë. Mesaj nga mija. Nga gotë. Me emocionova së rëmë kështë ndodhë mu. Ishte nusja... Po, po nuk e ka ngjit ajo droni, se më për një moment me ndovë atër. Se bëja me dudur, po kam për një televizin, se nuk është përshon një lop që është mësuar me një person, dhe që pasna e alë kove në rahat. Se ta derë dhe, se duhet me majtë njërën kove, duhet me majtë me dorë.
A ma tha ata jo, kër e përnë shumë edhe mëse ne i tha, aty është si kur me lartë tur të pak. Jo, s'ka problem. Okej, okay, kjo lopa duhet ujë. Po, po, ujë, po e qesim jashtë, sa ti mi. Aha, ja, okej. Okay. So, s'ka nevoj për ujë këtu? Besoj edhe këtu ka nevoj ujë. Po, mi janë në gati, përse. Po. Okej, unë e shkoj e bëj kjo ujë këtu, pak të ndirë sa jetu e bëtë tjeli, jo? Ajo e ka pak si shtremt. I kalët vogla. Prit... Si... A, po, ajo pak si shtremt. I kalët vogla. Mm-hmm. Ajo ma ka lodhë shumë. Ishte shumë vështirë. High five. Po, në gjurë. Prit pak, po sa lëvizin, se përnë përnë lëvizin. Hape. Ka dëgjuar zhurmën e ujit. Prit pak ujit. Prit, mos e jashtëm pak ujit. Mos e hap ujit se irritohet. He? Mos e hap ujit se irritohet se do... Okay. Kjo ujit për qarë. E shpirt? Se di. Pyte në një. Pyte. Serat ku janë? Një marru? Do më thënë sështë... Opa. Pa. Lugur fart. E ato keca duhet nda, o? I nda, po të... Jo. Ndark nda në këtë. A, unë i nda... Nda për që të shi? Ti liroj? Ty të i valerin, për sigur. E me vazhdu unë? Po më besoj në darë, duhet në darë. Okej, okay, ati ti hapra. O Valer, bon. Më falë, ato kecat hapen tani apo të duhet në bëllë? Jelitohet lupa, i të të qushti. Sa për të qushti? Ato të mirë rishën, unë i futa mërenë. Unë s'ka me të e lepa. Unë i futa brënda. A pishën e të? Po kësë ka frerë, e? Po ka nuja të brënda ato. Kënë kështë më përërë që normalisht. Si duket po? Vetëm kush din që me anë të flokëve. A. Lodhe? Sigur drejt fundit jemi, ja? Mbaruan ato. E sa pis që ka bëja. Po pra, s'kemi qenë. Mund t'ja lajmë pas taj. E po, ku po ka ish pis? Luna. Baj që kështë. Luna. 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 Gjanë, Luna. E jote është, e jote. Hemi Luna se t'kemi shoqë. Gjanë, gjanë. Luna, Luna, Luna. E të mërë shumë, a shumë e vrikët. Lëshoje? Gjan. Oh, oh. Ej, qëtëso. Prenit, do me fjellë që këtë, të provojme. Do me hyp? He. A s'ke frik? Që? Ja. Po, a s'do me? Kush nuk do? Okay. A thangat a mund da kalironi? Po, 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 normal. Po, thjesht duhet mëso, është pak, më ndojë. Po, prapë. Është ndryshë, ndryshë nga kundë. Kalorësit. A, është kështë? Po, që mësë është ndryshë? Kështë drejtë, më falë. Më falë. Kalorësit e vërtet. Është tri është. Mbaj që këtë rrenit, ta përbaj me mos e lidhën. Prit. Gjan, Luna.
Mendoj që ne duhet ta... Oh! Luna... Luna që e ka një në vrikë. A kam thënë që ditën e parë që ka ardhë. A shua? Pa. Do me udhë i sa marë. Ate, shalë. Sa të sarohës? Shumë në vrikë është. Shumë në vrikë. Jo, mos e atë, Luna. Hajde me këte. Qa Luna? Vole, hajnë ndimoj që. Qa? Vim që këshalë. A fitë e mirë. Qa duhet bëj, se e bëj unë atë? Hopa, hopa. Heri, barë këture. Vive, edhe. Prit, prit, prit. Shri, mejtate. Mejtate. Mejtate, majë njerë i dikushtuate. Qësa hajnë këta? Maja pa të pjesin ati. Prit. Luna! Maja pa, ki? Luna. Luna. Prit. Më mrapa. Lutë të pjesin. Oh, më mrapa si. Ok. Se nuk e në zemë. Mi trash mrapa, se të mjë. A ka dhe shumë lova për të mjë? A? Jo, dhe pak. Do t'a bëj unë? Jo, është duke bëj baby. Po mirë e bëj me radhë. Jo, se kam një qef madhë, jo. Po e bëj kanë qime të lunës? Dhe shumë t'a bëj. Luna. Luna. Tu. A, një kushtu me mjë. Jo. Luna u dashë kef. Në në gjotë është didi. Edhe kushtu me mjëllë. Sa punuar mjë kjo? Se është punu mjë qarë? E, është punuar. Ha, është punuar. Bëna zhullë. Oh. Luna... Sa bukaj? Gjëzi, Marja! Ishte një blet. Një grenzë. Së vitësh? Dhe bërëvesh? Dhe mane? Po mane? Osa le shoka. Po ka, do kef. E lida? Po. Se kjo është kjellë... Jo, Modora, u lovë. Mësë me rëshkit kjo. Pojë të rëhiqë ti? Një, dhe të... Hej, Pauli! Luna! A do hypesh bësh një gjirë të një? E meriton. Po. Come on. E meriton këtë... Do hypja unë, Valer. A, do hypja ti? Pa, dhe. Hajde. Oh, sorry. Bra. Luna? Pra noj, jo? Malë ke flokë. Oh. Ja. Bravo, Luna. Bravo. Po, e kam mosh. Bravo, Luna. Ajo ishte shumë vështirë. E shikon që vrapon hidhu. Ran. Për ta e shikon më nga kjo. Ja, më thej se aty duhet me mba. Pak se më në mes besoj se duhet. Bravo. Se për si ka mund të s'ka frejë kjo kallin? Mos e me ndam, që më. Se është për ty në plek, dhe gjomu. E shë vëllim se vëllim gjire kështë. E ma e gjire kështë të vërgë, hajtë. Hajtë, Luna. Avash, bravo. Bravo, Luna. Se kene qefë, po. Ja, se shfari Luna të... Do këtë si gjë e letë me mjellë lopën, a se da në disa vështirë. Shumë vështirë është. Bravo, Luna. Bravo. Vive, ju qite të gji? Ja. A, se the po e vejmën. Po se dhja duhet me hëngër atë, se duket si bari një, ma ishe hajnë. Jo, mërë se shë bari një, është të gji. Kështë që kështë të gledë? Ndaloj, që të zbresh. E malin tatë. Po, nuk jetë sigur farë. Nuk jetë sigur farë. Nuk e ku mba e farë me nësirë. Bravo, tiki. Hadë. Tu, op. E di vetë, ë? Bravo. Po, si për të konë shumë shumë, se do fërë shkim. Po, shkelmë nga mbrapa. E dhe mbrapa më shumë. A, do më dymoj njëri? Po, dhe një komatë, ë? Për.
prit Luna, Luna. Hami Luna se të kemi xhan. Okej. Ej, ej, opa. Xhan, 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 xhan. Xhan. Për mua lehen sot. Ha? Ku e kemi? Shumë me nerva është po. Unë të afrëku më futin e kokë, një ka lehen. Ka lehen? Për mua është që ka kështë. Pa, ha? Shumë. Jo, për s'ka frerë, unë zimë i dhënësh. Pa frerë? Hajës është në mudin e vetë. Kështë është dhe ditë? Duhet të miqësohet pak me ne, me ndojë. Atë, thonë të dhe, këtë e të letra. Masë të të miqësohen. Dhe ma, do një mollë? Si sëllëm në e fërë. Vetëm e një mashkull mund të lidhët kë. Ha. Êshtë femër, edhe zakonisht nuk lidhët kur me femërët. Kur. Do të thënë, zakonisht ka shumë si lidhët me mashkull. A s'ka të kryrin? Janë të kryrat i po mos janë për lopët. A janë ato të lopës? Valer. Valer. Sa? Ua, sa e pas kam vrat dorë, mën. Kur? Kur kam rënë, kush e di? U më dhem, ta një ndi. Që si u bëm? Po bra, duhet të shumë vesh. Pa jo, tu ta ima është dhe zhull, duhet la. Që ku lymë këtu, a këtë. Bë shumë pisë. Qa ka? Bë shumë shumë se gjysë, më në dhe... Pa, të o të lopë, dhe gjynaf. Êshtë mbush më shumë se gjysë, më se duhet të sforcojt. Gati full. Pa. Qoftë është mush gati full, është okej. A të provojnë të apërë të apërë? Se kjo gjishtat e më të më të më të përne. Në duket pak si kur e ka derdhë. Pak. Ne? Ha? Qetë, ka qitë vetë. Jo, jo, si kur e ka derdhë, s'une e japë gjësit e më ishe pak në larë. Duke menu si kur e qetë kovje. Në s'ka gjëse milion pak, se pak ka. Ka që pak sa ka me të kondë, nga që ke duart me të buta, nuk mundesh. Ska, më veç kotë që kotë kjo fundit jemi të edhe. A me e tërgu grupin sa kam bërë. Një prit se ka ta? Jo, jo, ka qëmë, shka, ka, se shumë se ka qëmë. Dhe i sa viza, nuk mund është me që dhe viza tretë, asë të viza dytë. Po, e qaj, të një vizë, dy viza, qaj? Edhe dy vize e qërë? Dhe bërë atë. Oke. Dhe dy vize të duhet edhe 20 minuta.